Presidenti në detyrë i Shteteve të Bashkuara Donald Trump përsëriti të mërkurën se ai është fituesi i zgjedhjeve presidenciale të 3 nëntorit. Duke folur në manifestimin e mbajtur në Washington në mbështetje të tij, Trump akuzoi mediat se nuk i pasqyrojnë shkeljet që sipas tij u regjistruan gjatë procesit zgjedhor. Qindra mijëra patriotë amerikanë ndodhen këtu sot sepse nuk duan të shohin fitoren tonë të vitit nga demokratët e majtë. Kjo nuk mund të ndodhë. Vendi ynë ka kaluar boll dhe ne nuk do të lejojmë më. Trump pretendon se 12 milion qytetarë më shumë votuan për të në 3 nëntor, krahasuar me 4 vite më parë. 12 milion njerëz votuan më shumë se 4 vjet më parë. Ne arritëm në 75 milion votues dhe ata thonë se kemi humbur. Edhe në vendet e botës së tretë zgjedhjet janë më të ndershme. Shefi i shtëpisë së bardhë përsëriti se gjithçka është në duart e zëvendësit të tij Mike Pence, i cili sipas tij duhet të bëjë gjën e duhur në Kongres, kur të votohet për certifikimin e votave elektorale të presidentit të zgjedhur Joe Biden.